Shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë me parashikimin e motit për sot denesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Ditën e sotme vend ynë ka patur mot me vranësira në pjesën e parë të ditës, të cilat përgjat relieveve malore u pasuan nga rreshi shiu me intensitet të ulët të karakterit lokal dhe më pas me kthjellime. Era ka fryrë nga veri perëndimi dhe jug perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metër për sekond e hera herës përgjat vijës bregdetare ka fituar shpejtësi deri në 8 metër për sekond shoqëruar me valzim në dete të forcës 2 ball. Temperaturat e ajrit pësuan në rritje në dy vlerat ekstremale nga 16 gradë Celsius në mëngjes deri në 36 gradë Celsius në mesditë. Shohim si do të shfaqen kushtet e motit për gjatë ditës së nesërme në vendin tonë. Ditën e martë, vend ynë pritet të ndikohet nga masa ajrore të qëndrueshme dhe të nxehta. Moti do të jetë i kthjellët dhe në mesditë do të kemi zhvillim të vranësirave në zonat malore dhe pasdite në bregdetin jugperëndimor. Era do të fryjë me drejtim nga jug perëndimi dhe nga jug lindja me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, shoqëruar me valzim në dete, sërish të forcës 2 ball. Temperaturat e ajrit parashikohet të pësojnë në rritje në dy vlerat ekstremale, nga 18 gradë Celsius në vlerat minimale deri në 38 gradë Celsius në vlerat maksimale. Shohim si do të shfaqen kushtet e motit në rajonin e Ballkanit për gjatë ditës së nesërme. Ballkani parashikohet të ketë mot të kthjellët edhe në Kosovë do të kemi zhvillim të vranësirave me rreshi shiu në formën e shtrëngatave përgjatë relieveve malore. Masat ajrore të nxehta do të sjellin edhe rritje të mëtejshme të temperaturave. Për sa i përket kontinentit evropian, ishujt britanik edhe Europa lindore do të ndikohen nga masa ajrore të paqëndrueshme. Moti parashikohet me vranësira dhe rreshi shiu, ndërsa pjesa tjetër e kontinentit pritet të jetë në ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme. Moti parashikohet me alternime kthjellimesh dhe vranësira, si dhe temperatura të larta. Tu kemi përfunduar. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë miru takofshim.